Do të shkojmë në një tjetër insert tashmë, vjen nga gazetarja jonë Jelena Kurti, e cila ka realizuar një intervistë në Olsen Gripshi. Ai është artist dhe historian arti, i cili vetëm pak kohë më parë ka sjellë në Shqipëri një çmim të rëndësishëm të artit bashkohor marrë në New York. E ndajmë së bashku. Pra ne e kam Olsen Gripshi, doktor historisë artit, i cili do të na flasë për dy pjesëmarrje mjaft të rëndësishme, njëra është në New York dhe tjetra është një ekspozit në Itali, ku do të jenë pjesëmarrës edhe artistë të tjerë shqiptarë. Olsen, përshëndetje dhe faleminderit që pranove të ndash me ne këto dy pjesëmarrje kaq të rëndësishme. Faleminderit juve gjithmonë për hapësirën e mundësuar për të folur mbi artin, kulturën dhe gjithçka të bukur që ne na rrethon. Bëhet fjalë për Canova Prize 2018, do të mbahet në New York. Mund na tregosh më tepër se çfarë është ky event? Atëherë, çmimi i Canova Prize është në edicionin e dytë të tij, është themeluar para 2 vitesh në Rom dhe këtë vit ky çmim mbahet në qytetin e New Yorkut dhe ku për fatin e mirë këtë radhë ra që këtë çmim ta fitoja unë. Është një çmim shumë i rëndësishëm për artin bashkohor, është një çmim i cili përfshin artistë nga të gjithë bota dhe do të mbahet shumë shpejt me datën 20-24 qershor të këtij viti në New York në galerinë Pop-up Space. Je i vetëm shqiptar aty? Me sa di, po, por ndoshta mund të kenë marrë pjesë dhe shumë artistë të tjerë shqiptar, nuk di të them, por që informacionin e kam të marrë që vetëm unë kam fituar dhe jam përzgjedhur për çmimin e madh. A ka dhe publik, përsa i përket pjesëmarrjes, apo do jenë vetëm artistë? Besoj që pjesëmarrja do të jetë e gjerë, do të ketë një publik sigurisht të gjerë, sepse çmimi ka një rëndësi shumë të madhe, është një çmim ndërkombëtar, është një çmim i cili promovon jo vetëm artistët e ri, por dhe artistët tani më të afirmuar. I gjithë konteksti i këtij çmimi padyshim që bazohet dhe mbështetet në artin bashkohor, në gjuhët e reja bashkohore, si artistët e rinj dhe ato të afirmuar tani më përcjellin nëpërmjet veprave të tyre artistike, fenomene dhe themi aktualitetin e sotëm. A është ky, le të themi, pjesëmarrja më e rëndësishme e jotja në karrierë? Është një ndër më të rëndësishmet, por jo më e rëndësishmi, sepse unë kam fituar dhe çmime të tjera, gjithmonë jashtë Shqipërisë, sepse çudia më e madhe në Shqipëri nuk fitoj asnjëherë. Dhe kjo më ka bërë të dyshoj tek vetja. Gjithashtu bëhet fjalë edhe për një ekspozitë ku do të marrin pjesë edhe artistë të tjerë shqiptarë, do të organizohet në Itali. E vërtet, për pos faktit të çmimit Canova, i cili do të mbahet pikërisht pra në datat 20-24 qershor, në vijim nga data 8 qershor deri në 15 korrik është një tjetër aktivitet shumë i rëndësishëm në qytetin e Mantovës, pikërisht në Muzeun Shtetëror Casa del Mantegna, mban emrin e artistit të madh Andrea Mantegna. Për herë të parë ekspozon një grup artistësh të artit bashkohor shqiptar në këtë muze. Titulli është disi i veçantë, i maledeti albanezi, por në fakt kuratorët italianë nuk kanë dashur për asnjë çast dhe për asnjë moment të fyejnë apo të denigrojnë shqiptarët, përkundrazi, e kanë marrë thjesht në formë provokuese dhe faktikisht ka shkaktuar temi debat të gjerë në shoqërinë italiane, por edhe në mediat lokale të qytetit të Mantovës, pikërisht për këtë titull. Por nuk është gjë tjetër veçse marrja dhe rikthimi i një fitorie të mohuar të shqiptarëve, të cilët kanë studiuar për vitesh në Itali dhe një prej tyre jam dhe unë, rikthehem në Shqipëri dhe rikthehem fitimtar në Itali, pikërisht në qendër, në zemër të muzeut të Mantovës. A do kemi diçka nga ti nga të ekspozit të pasqyruar? Pa dyshim, unë marrë pjesë me 4 punime, ndërto është një instalacion, shumë i veçantë, madje një surprizë dhe për mua, sepse kuratorët duke parë profilin, menduan që si një djalëshar i vogël, i ri, që studionte para 15 vitesh, 16 vitesh në Itali, rikthehet në shtetin e tij anë dhe bëhet një personazh publik. Pra, artisti apo personazhi publik te i kalon figurën e artistit. Sot ke arritur një sukses vërtet të madh. A ke ikur në Itali si imigrant apo si student? Jo, un kam shkelur në Itali për herë të parë në 2001 dhe kam shkelur me një pasaport të firmosur nga ambasada italiane. Madje ai ka qenë një vit shumë i vështirë për të gjithë studentët shqiptarë të cilët dëshironin për të studiuar në Itali, sepse shumë prej tyre u mohua e drejta e studimit, por më pas themi pas një proteste të vogël,
themi shteti italian apo ambasada mirë kuptoi të gjithë studentët dhe I dha të drejtën e tyre për studiuar. Nga I vitet tutje deri themi un kam ikur 17 vjeç në Itali dhe jam rikthyer në Shqipëri 30. Pra, mendoni pak sa vite kam kaluar në Itali dhe gati konsideroj si një 12-të. Ke marrë ke shumë çmime të rëndësishme jashtë Shqipërisë. Pse vazhdon të jetosh në Shqipëri? Ku le të themi suksese më të madh pa arrin jashtë kufive të saj? Shiko, Shqipëria është një sfidë. Unë edhe në intervistat e tjera e kam deklaruar që Shqipëria është një laborator shumë I veçantë, jo vetëm për artistët, po që është një sfidë madhore, gati utopike, por edhe për profesionet e tjera. Shumë të rinj të talentuar kanë studiuar në fakultete të ndryshme dhe kanë tentuar të rikthehen në Shqipëri për të dhënë themi të gjithë këtë eksperiencë të përftuar në vendet e tjera të Evropës perëndimore. Dhe padyshim që Shqipëria nuk është një terren kaq I lehtë, por ne nuk duhet absolutisht të braktisim të vend. Kur të huajt dhe një ndër pikat e forta pikërisht të kësaj ekspozite dhe këtyre artistëve bashkëkohor, të cilët me veprat e tyre transmetojnë, është pikërisht që italianët janë sot që dëshirojnë të jetojnë në Shqipëri, për shumë motive, sigurisht jo për ato ekonomik. Por pse ne duhet ta braktisim të vend? Kështu që unë kam vendosur një sfidë me veten, dua patjetër ta vendos në veprim, se ku do dal nuk e di, por që deri tani besoj se jam ulët mbar. A mundet një, le të themi, student I thjesht që të marr pjesë në ekspozita që organizohen jashtë Shqipërisë, Kostel, a mund të përballojë një student? Së pari ka ekspozita, ka konkurse për të gjitha nivelet, të themi për ato studentore, për profesionistë, e kështu me radhë. Pa dyshim që kostet janë shumë të mëdha, por është një e mirë. Nëse ti je pjesë e përzjedhur të artistëve të seleksionuar, pra tek një dhjetëshja më e mirë, apo tek katëshja më e mirë, apo ndoshta të fituesi një konkursi, pa dyshim që të gjitha shpenzimet të hiqen nga konkursi vetë, sepse interesi nuk është tek emri yt, por është tek promovimi I vlerave që ti përcjell nëpërmjet artit tënd. Dhe kjo është themi thelbi I ecurisë dhe I zhvillimit të artit bashkëkohor në Evropën perëndimore apo në botën e qytetëruar. A ekziston sot një filtër për artistët e rinj, shikojmë shumë që organizojnë ekspozita vetjake? Ekziston një filtër, është tregu. Është tregu ai që të seleksionon apo të kualifikon. Nëse ti një piktor apo një artist, sepse tani më termi piktor ka dalë pak jashtë mode, apo është I pakuptim në kohën që jetojmë, sepse tani më është artist. Artist është pak më fjalë gjithë përfshirëse. Një piktor është ai që pikturon mbi tela, pra përdor borat e vajit, një teknikë klasike dhe mbetet brenda kësaj kornize. A do kemi një ekspozitë nga ti së shpejti? Dëshira shumë e madhe, po përgatitem vërtet për një ekspozitë. Gjithmonë tematikat apo veprat e mia kanë një tematikë të caktuar. Janë në kërkim të gjurmës njerëzore, të fenomeneve që qenia njerëzore krijon dhe më pas pëson nga to. Sikurse ka qenë dhe ekspozita e fundit në Galerinë Kombëtare të Arteve në vitin 2016. Shpresoj shumë që brenda këtij viti të ketë një ekspozitë personale. Do të jemi këtu, do të diskutojmë patjetër. Ekspozita jote e fundit ka qenë mjaft interesante, un kam qenë vetë pjesëmarrëse, ke përdorur le të themi edhe disa tabu aty. Si është pritur nga publiku? Një pjesë nuk ishte entuziaste, një pjesë tjetër po, por pikërisht këto dy përplasje mendimesh bën që të arrijë qëllimin. Ekspozita në vetvete nuk ishte thjesht në aspektin estetik, pra unë të përcjellja dhe të tregoja që unë di të pikturoj bukur, unë di të bëj gjëra të bukura. Jo. Arti im nuk është në këtë prizëm, është në përmbajtje. Pra mesazhi që përcjell dhe fundi arti konceptual në cilin unë themi mbështetem, nuk ka prioritare apo parsore estetikën, të bukurën me çdo kusht, por ka mesazhin, atë çfarë përcjell, të rën. Dhe ku ka më mirë që një artist bashkohor të merret dhe të studioj, të preki dhe të përcjell nëpërmjet artit të tij fenomenet e përditshme tonë që ne na mundojnë apo na rrethojnë ditë ditës. Kështu që ky është thelbi I artit tim. Olsen, falenderoj shumë që ndave me ne këto informacione. Faleminderit juve gjithmonë për hapësirën e mundësuar për të folur mbi artin dhe kulturën. Faleminderit. Shkojmë në një hapësirë publicitare dhe kthehemi pas pak për t'i prezantuar me pjesën e fundit të emisionit dhe me të ftuarit, gjithashtu edhe me temën. Pas pak.